Mirë, përse vazhdon të kritikojt të anatemojt spak, vazhdimisht, nga politika e kanë fjallë, zonja i meraj, zot berisha e cilëson skap. Kreministri Rama e ka kritikuar spakun, do nëse një ditë më parë, ka vlerësuar le themi punën e bërë, duke cilësuar këtë një organ, një organ të pjesë të reformës në drejtësi, të drejtësisë së reformuar. Përse anatemojt spakun? Nuk, nuk është e nevojshme ti vë me t'i ketap se anë atë e mohët apo jo. Në gjdo, fush, në gjdo individ e më pas gjdo komplek, se s'po di si ta quaj parti, funksionar politika apo jo, ka një loj raporti me publikun. Ku ndër të cilat në kur kanë kërkuar votat e qytetarve shqiptarë, kanë volur dhe kanë prekur edhe sistemin e drejtsis duke premtuar një drejtësi objektive të pa anshme, të pa varur dhe të drejtë. Shtu që komunikimin publik që gjdo politikan mund të bëj, unë e shofë në këta aspekt. Pra nuk e lidhë fort me prokurorin e posaqme, se së s'ka sëshë e nevojshme nga lidhë. Ajo që uh, duhet bërë dhe që duhet arritur, dhe që se cili gjdo individ pret në fakt në rang të, të popullësit shqiptare, është që uh, cili do politikan, i majt, i idealt, Uh, i një grupimi të caktuar apo jo, të ketë duart lartë nga sistemi të rejtësisë.